7 mazjet shkurti, kjo dit me padurime kemi prit. Është një dit e madhe, është fest shqiptare. Lot sakrifica e mundime ka patur Kosova ime. Por tani Kosova ka gëzim, sepse ne kemi gjetë lirin. Këtë dit Kosova e shënon, luan dhe këndon, sepse pavarësin feston. Ne me të mira popullin uron.